Ok, tash po punojmë me rrymën e cila ka mënar prej 5 voltit, jemi duke I pik këto dy kabla që është përshijen në video. Duhemi me po mos rasisht është kap edhe kabla kuqe, jo, edhe këto që na kanë mbet këtu, tash mundemi me lidh drejt për drejt me kablin pozitiv. Ajo që mundemi me bo është me pik në këtë formë që mandej me kalu me kallajt që mos me punu në ngjit për ngjit qysh e banë me groundin. Ja pra në këtë formë e pikim kështu. Edhe pjesa që ka mbet është vetëm me lidh me kallaj këto dy pina. Në këtë formën kështu. Apo jo, nuk është në rregull. Vendosim edhe pa kallaj. Tani po duket që është okay. Ok, tash pasi që e pikëm në këtë pinin këtu pozitivitetin, po e lidhëm në pikën e parë rezistorin, po me nejtë temperaturës senzorin, prej temperaturës senzorit e pikëm kabllin tjetër, I cili kam me u furnizu me rrymë në këtë formë kështu pra. Po e shini edhe vetë, kam me u lidh me senzorin mandena PM2.5. Nga nevojitet me vendos edhe pak kallaj këtu. Është në rregull. Edhe tash kemi një kabël tjetër pozitive që na vjen prej rezistorit R2, I cili është e lidhur në pinin pozitiv. Këtu duhemi me pas pak ma shumë kujdes për shkak që e kemi kabëllin këtu. Mirë po e piki vetëm sa për me qëndru njëherë. Edhe po e piki në pjesën ku kam me u lidh mandena me pjesën e baterisë që shihet në videon në vazhdim. Këtu veç kemi me I lidh rezistorin me kallaj. Vendosim pak ma shumë në këtë formë. Edhe gjithçka është në rregull.